لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، falem dërimet dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjitha botrave, paqja dhe mëshira Allahut qofshin për njerin më të dashur, për mësuesin e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtar të cilët e përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, e lutim Allahun e manushëm në këtë ditë xhumaje të e bën kabul namazën e xhumas. Lusim Allah në manushëm që të semurët tanë të ishëron, e të vdekurit tanë të cilët më nuk janë mesin tonë, Zoti të i mëshiron e të i banë varët e tire një kopsh prej kopshive të gjennetit. Allah në lusim neve të nëmbron nga zabi i varët, e të nëmbron nga shëqëria keqe, të nëmbron dhe të nëruan nga borgje. Lusim Zotin e Udhëzër që fëmijët e tonë të cilët i duam shumë, ato janë pjesë e pandarë jetës sonë, ata inshallah të jenë në rrugën e drejtë, të jenë të mirë, të ndershëm, të respektuar, e Zotit i ruan nga ligën, nga rrugët e këshia dhe nga punët e liga. Allah në lusim o vlezër që fjala jo në fundit e dalë prej kësaj bote me ukon, duke thonë, La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, amin. Të ndëruar, kja është gjumaja e para fundit, pra që i vije fundit me fillimin e muajit të Ramazanit, e kuptohet, besoj se ja vlen mi thonë një dytri fjalë në përgaditjen tonë në prikjet e muajit të Ramazanit. Elhamdulillah, Zoti po na mundson inshallah ta presim edhe këtë muaj, inshallah kemi shëndetin, e kemi gjitha mundësit tona, vërtet është një kënaqësi, një madhe shpirtërore e përjeton vetëm ai i cili agjeron pra në mënyrën e më të mirë ai që zhden. Prandaj besoj se duhet ta kemi parasysh të nderuar se kjo përgatitja jonë shpirtërore edhe përgatitja psiqike e ban besimtarin më të vjeshëm, më të mirë edhe më sinqer gjatë muajit të Ramazanit. Kur dihet se sevapat janë shumë të mëdha, ka thënë pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, ku transmetohet nga Ebu Hurejras se e kanë pyetur pejgamberin Allahut cila është vepra më e mirë, ka thonë agjero, me agjerimin nuk ka të barabart asë gjënë tjetër. Kështu ka thonë pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam. Prandaj xhamat, kush agjeron në emën të Zotit sinqerisht dhe me përkushtim të plotë dhe me devotshmëri të madhe, me një jetën e pastër, shpresojmë që Allahu të jetë i kënaqur në neve dhe në çdo besimtar pra që agjeron atë. Ne përgatitemi për muajin e Ramazanit xhamat sepse kemi në farë mënyre, nuk shënon dëni vit, në një lloj viti akademik apo që ka të bëjë me vite kalendar apo diçka tjetër. Por ki muaj i Ramazanit është viti shpirtëror që e konsideron pra besimtarin. Nëse fillimin xhamat e kemi të suksesshëm, inshallah edhe fundin po ashtu kemi me pas. Prandaj kur e përmendi fillimin, zakonisht besimtarët e trojeve tona këto ja japin pak më të madhe. E dikur pak nis me mërzit, më të na edhe një herë edhe një turë dhe kështu e përfundojmë. Jo, po duhet jemi xhamat konstant pra të pandryshueshëm, bile të eshtu edhe ma tepër pra mundësin për me bove i prot mirëm. Ndë gjo, qëfar thot me një hadith për nga meri jonë alehi sëratu sëram? Nëse fillimi i starton në sukseshëm, ka thonë veprat, më falni, veprat janë si kur një enë, nëse ushimi në fund zihet si duhet, atëher edhe pjesa e si për me zihet. Kështu ka thonë, nëse ka thonë, veprat janë sikur një enë, nëse fundi pra zihet mirë, edhe nalë pra do zihet në atë enën, në atë tenxherën, ka muzi ai ushqim mirë. Po nëse në fund gjegët, sigurisht pra ka mi ardhë era edhe pjesa e epërme. E në duhet mundohemi xhamat,
që starti jon, pra fillimi jon, me muajin e Ramazanit tjetë pra fillim i bereqetshëm, fillim me plot vullnet dhe me plot dashuri, ta presim këtë muaj të mirë. Prandaj xhamat, vlera e Ramazanit pra e kalon vlerën e muajve të tjerë. Edhe bereqeti, edhe të mirat janë të pa përshkrueshme edhe të pa matura. Prandaj pejgamberi unë alaihi salatu selam ka cek dhe ka dhon miq dhe për gjithë besimtarët. E ki hadith të ndëruar do të lexohet. Inshallah do të jemi praktikues deri në frymën e fundit. Ai thot pra, ju ka ardhur Ramazani, muaj i bereqetit. Kështu pra, kështu ka thonë pejgamberi unë alaihi salam, ju ka ardhur Ramazani, muaj i bereqetit. Allahu ju ruan në këtë muaj. Ju azbret mëshirën, u afshin mëkatet. Pra, fillimi me bereqet, Zoti na ruan në këtë muaj, Allahu zbret mëshirën, i fshin mëkatet e i pranon lutjet. Pastaj ka thonë, Allahu ju shikon si garoni në Ramazan dhe mburët me ju para melaqeve. Pastaj ka thonë, jepni gjithçka që mundeni, Allahu të ju sheh vetëm të mirë. Jepni gjithçka që mundeni, mundeni Allahu të ju sheh vetëm të mira. Prandaj të nderuar, mos shkojmë pra një vepër, një sadaka, një çfarë do të qoftë, ta bajmë pra me një kufi edhe me kaç. Unë nuk po them ti bajsh dëm vetes tënde absolut, por jepni gjithçka në mundësitë juaja, sepse kjo mundësi pra nuk mund krahasohet me mujt e qia. Pastaj ka thonë pejgamberi alayhi salam, padyshim është fatkeq ai i cili është i privuar nga mëshira e Allahut në këtë muaj. Pra, këtë hadith e transmeton Taberani. Pika tjetër xhamat që është mirë me përmend, përgatitja psiqike. A ke pa xhamat kur rahatosh psiqikisht edhe shpirtnisht flas zemrën? Edhe shpirtnisht flas zemrën. Prandaj çfarë ka, çfarë pozite kjo ka në fe? Po dije xhamat, muaji i Ramazanit është një nga shartet e Islamit. E pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam ka thënë pra, Islami është ngritur në pesë shtylla: shahadetin, falja namazit, dhënia e zekatit, haxhi dhe agjerimi. Pra na kur e ndëgjojmë këtë hadith, këtu në shartet e Islamit është edhe agjerimi, kjo neve psiqikisht na rahaton pra. Nuk kemi në hamendje, nuk kemi në ndyshim, a thue shka bat si vet, a ninojmë apo nuk ninojmë, shka është halli janë. Jo xhamat, përgatitja psiqike neve në rahaton këtë në trast, pse është një nga shartet e Islamit. Atërë xhamat, edhe për parësit, edhe dobit, edhe vlerët, prandaj une do të folim në këtë gjumo, e pastaj më nuk do të vazhdojmë në gjumon qeter, apo edhe në gjumon qeter me nisë Ramazani, vlerat dobit, Ramazani, vlerat dobit, e me nashku neve veç me këtë temë. Prandaj, kjo përgatitje jonë, duhet qëtë në shala psikikisht përgatitur, po edhe ana fizike, pra shëndetin të kemi. Kur përmenden për parësi gjëmat, puna pa kushte zakonisht nuk jep efektin e duhur. Kështu ka përmend një dietar gjëmat. Puna pa kushte nuk jep zakonisht pra efektin e duhur. Muaji i Ramazanit gjëmat, përveç që është pra një mundësi e fitimit të shumë fish të veprave të mira. Njëtën në kohë gjëmat, Allahu ka bërë pa blokimin, kështu them, të shejtanëve që pengojnë pra për të bo dhe i pra të mirë. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, në natën e parë të muajit të Ramazanit prangosin shejtanët dhe xhinët e tërbuar, mbillën dyert të xhehenemit. Pastaj ka thonë, dhe nuk hapet asnjë derë e tillë. Ka thonë, hapen dyert të xhenetit dhe nuk mbidhet asnjë. Kurse një thirrës thot, o kërkues i hajrit eja, o kërkuesi të keqes paksoj të këshia.
Si është e mundur që mund të prangosën, nëse mami figurativisht të jemi ndonë së kur me dalë një policë për para, edhe me të milidh durë në vrapa dhe që kaqë. Nuk është për fillim prangosja shejtanave në këtë mënirë gjëmonë. A dini që si vije prangosja, vije me një svigim shumë të mirë që ka përmeni imam në vëviju. Veprat e mira na që i bojmë, gjatë mujë të Ramazanit, ati i pamunësohët neve të ne të ndikon me një mendim të keq apo të nëlargoj nga punët e mira. Kja është prangosja shejtanave gjëmonë. Kur ti pra edhe onë bojmë punë të mira, ati nuk i mundësohë, për nuk i ipe të rast qaj të cilë e vezveset e na, qaj të cilë e mendimet këshia dhe të nëlargon neve nga veprat e miran. Edhe në këtë mënirë, shfar banë pra Allah, për deri sa unë edhe ti, e kemi bloku pra shejtanin me punë të mira, Zotë ti ka mbil dirë të gjenemit, ka hap dirë të gjennetit. Kja mundësia gjëmot që Zotë i japë këtë përparësi me fillimin pra e muaj të Ramazanit. Një pikë qëtër gjëmat që është mirë me përmendë, me fillimin e muaj të Ramazanit, zakonish pra besimtarët solidarizohen me ata të cilët kanë nevoj, pra janë të varfur dhe nuk kanë pra kushtet të mira jetësore. Për 11 muaj të qëllë, ndoshta me një farë mënyre jo të gjithë, po në shumicën e rasteve nuk në shkon mendja të ata të cilët nuk kanë bukë me hangër gjëmonë. Nuk i ka kushtet elementare në shtëpinë e ti, që i duen pra me pasë, normal. Dhe kur vjen tani muhaxherimi me ditën e parë, atëherë neve në vijë në mendje, situata e ati të varfër. A i cili nuk ka ushqim, edhe kja gjërimi jo në gjëmonë e ka urtësine vetë. Po shpërblimin e shumë fisht, po rati shpirtrore, po të njëjtën në kohë, ursin e vetë se neve, në kujtohen ata të cilët për janë të varkur. Dhe kjo varkëfrije jo në tani në varkun tonë, në lidh me njëherë pra drejt për drejt me ata i cili realisht pra nuk ka, ndoshta dhe muaj të tjerë. Edhe zakonit e gjëmat, njerëzit janë gatshëm, me dhanë dhe me ndimu, edhe me dhanë iftaren. E kjo duhet jetë pasaj në vazhdimësi gjëmat. Jo mund ndalë me një mujtë Ramazanit me ndimu fukaran, me ndimu për shemë djetimin, studentin, apo dikat qeter, që ka nevoj. Por duhet jemi në vazhdimësi, kjo vazhdimësi e jonë në banë që kur të vjenë pra ki mujtë mirë e i bekuar, atëherë besimtari ma ashtë i gatshëm. A i krijon pra nga pasuria e ti që janë shumë e dashë për ta që ta gëzon pra edhe tjetrin ashtu si që po e gëzon pra edhe vetë vetën dhe familjen e ti. E shfarë humbim gjëmot nëse nuk ka gjeroj? Runa Zotë, nëra në farë pra ne kemi humbë shansin më të voliqëm të faljes e mëkatëve. Këta po e potencoj sepse na nuk e dim a do t'jemi vitin e arshëm që vije, a do t'jemi të gjallë gjëmat të vazhdojmë me agjerimin. Ka një hadith ku pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam ka thonë kështu, i poshtruar qoftë ai që vjen në Ramazani dhe del pa ju falur mëkatet. Këtë shans gjëmat na nuk guxojna të humbim. Unë kam atë mendimin pozitiv, si të moshë për fshatart e mitë tonë në këtë fshat, që nuk ka ndoshta njeri që nuk ninon. Pra jemi në shumicën e rasteve që ninoj, jam duke folë për ata që kanë mundësi me ninu, nuk jam të folë për ata që janë i smut, lirohesh, për ata i cili ka i në vite shumë, pra ashtë i moshuar, pra pjesia, nuk jam mundëson, edhe këtu dhjetë, pra Allah e ka lecu, mirë po këtë shans nga nuk guxojmë me hup absolut nuk guxojmë me hup dhe duhet jemi të gatshëm të agjerojmë dhe mos tim pra në vezvesat e shejtanit me thonë a thu qish ja galune e une qish muj me ninu se nuk e kam provu hala jo gjemat absolut pra nuk guxojmë ti me mendu kështu sepse ti je musliman ti je njeri i mirë
ti je një, një, një besimtar shumë i mirë, ama duesh edhe unë edhe ti ta plotësojmë imanin tonë pra me agjërimin që e bëjmë. Si e kanë prit xhamat gjeneratët e para Ramazanit, as që ka qenë pra diçka diskutabile xhamat, agjerojnë apo nuk agjerojnë, kështu akon të gjeneratët e para. Por, ata gjithmonë xhamat, përmendet se për 6 mujt, pra për deri se ka arë Ramazani, kanë lutë Zotin, Allahu t'i japë imër e ta presin e ta agjerojnë. 6 mujt mbrapa xhamat, 6 mujt mbrapa, kanë lutë Zotin të pranon agjerimin e tyre. Ata kështu e kanë prit, pra, jo me thonë e kur erë sa shpejt, e shka o bo me neve, me mujnë e Ramazani që as shpejt që po vjenë. Për kundra zi xhamat, me mendu mirë edhe më ratu shpirtnisht. A kam shnetin, a jam mirë në shpi, pra, me antarët e familjes, unë e më tani nuk e kontestoj, nuk e kontestoj agjerimin e Ramazanit. Para me ndodhë xhamat, ata të cilët nuk janë më në mesin tonë. Ata të cilët më nuk janë mesin tonë, pra. Me fjalë qira kanë vdekë, kanë ndru jetë ata. A thua sa do të donin të jenë edhe ata gjallë mesin tonë edhe të agjerojnë. E kanë vetë një dietari bën të i mije. Në fakt, a i ka thonë një fjalit madhe kështu. A i ka thonë kështu. Ka thonë, i vdekuri nuk ka dëshirë qeter si kur të kthejat edhe njëherë në këtë jetë. Ka me thonë, vetëm një dit agjerimi të kisha agjeru. Vetëm një dit, do të dëshiroja të agjeroja pra këtë mujtë i Ramazanit. E ne, alhamdulillah, xhamat, tani mo jemi gjallë, jemi alon mes këto, alo frimojmë, la kemi shpirtin dhe kemi shëndetin. Këta po e përmendi xhamat, sepse filani ka vdek, nuk ka antar i familjes sonë. Një mik që kemi pas nuk ka më mesin tonë. Prandaj, ai do të dëshiron të mirë, po nuk ka mundësi me këthi. Prandaj, Allahu në Kurani Kerim ka përmend, për ata të cilët do të dëshironin mu këthi në këtë botë, kanë me thanë, o Zoti inë, nëzirëna e të bëjmë veprat mira. Kështu ka me thanë i vdekur i gjëmatë. Nëzirëna, pra në këthel njerë në këtë dunjo, e të bëjmë pra veprat mira, e jo si ata që i banim. Kjo është shansi jon i jetës. Kjo para përgaditje xhamat duhet fillon që nga sot, pra, që nga sot me ditën e parë të Ramazanit që besimtari pra të përgaditet mirë pra shpirtnisht. Pika tjetër xhamat që është mirë me përmendur, me i fal ata që të kanë bë padrejtësi, sepse ti nuk ndryshon të shkuarën, por mund është të ndryshosh të nishmën dhe të armën. Me i falë ata që të kanë bërë padresi. A dini qëfar ka bërë Azeti Omeri xhamat, kur ka arë mujë i Ramazanit, Azeti Omeri ka hinë xhami, edhe ka thonë kështu, o ju besimtar, kush se cili që më ka bërë mu padresi, prej meje e ka halal, ja kam falë ati. Këta e ka përmendë Azeti Omeri xhamat, e që ta shpo vjenë pra Ramazanin, ama me filanin nuk i kam raportet e mira, me që ketë nuk foli, me këtan ka me orë namazin e tarabis, edhe me hinë gjemi ku ka na unqë, që këtan s'ma do zemra, e ketë me këtë mendime, ketë minus, veç vetën me po plus, unë jam pozitiv, unë jam i mirë, jo xhamat, me mujnë e Ramazanit, me mendimin tanë pozitiv në dajqeve duhet jetë nivel pra, me i falë pra njerëzit, edhe ti me arë shpirtrish në gjami me falë namazin e taravis, edhe ti mu knaqë pra me falë namazin e taravis, e jo me nejtë me mendimet këshia ku të lidhësh namaz, edhe ta mamë bjoni dhe për parën vitin safate, edhe ta ati të hongër me ata, me marë në kamë që këta kam i athonë, e pse a i mu më tha, edhe shëjtonit banë vezvese, edhe ta ma, au banën direqatë o katër reqatë, au bo selamja, a sërë me vanë selam. Pse kjo ndikon negativisht xhamat në përgatitje në tane shpirtërore që duesh me boti. Prezenca jonë pra e regullt për të falë namazin e taravis. Edhe kjo, është bo pak si
edhe ka hi kjo në tremë gjemot, po ninojmë, ama namazin nuk për falje. Për faljen e agjerimit, si gjithë se si në shala shpërblimin e ki. Po shfar ndodhë pra me faljen e namazit, a mujna gjemot me bo një ndryshim? Po, mujna me bo një ndryshim. Me i thonë vetës, nga ki muj i Ramazanit, unë do të filloj me falje regullisht namazin. Unë do të filloj regullisht me falë 5 vaktin gjemot. Do të filloj edhe kinjet në shala Allah ka me ta mundësu. Sepse nuk ka shpenges në punën tonë. Nuk ka diçka që dëmëton për në shëndetin tanë. Me fjallë qera gjemot, ti e përgadit vetën në shpirë trish pra me faljen e namazit që e banë mbrënë 5 vakteve. Ama jo vetën mujnë e Ramazanit. Pastaj kjo më bo një shprehi sepse e kemi parës gjemot, e kemi parës. E tani më, kur vjen muhabeti të falja e namazit të ravis. Në qabe e falë 23 qabe, ati ku ashtë pra nisme e kësaj feje. Në Medine, falën 23 qabe. Azet e Omeri gjemot i ka falë 23 qabe. Po pjesë kështu. A une e tim e qetri e dim fejen ma mirë se Azat Jomeri edhe e ka dasht aj ma shumë për nga Merin a.s. apo unë edhe ti aj pra deri sa ka qenë në dheheqen e ti pilimi i faljes 23 qatëve ka fillu pra edhe ka vazhdu pra me 23 qatë që kjo e dalimja 8 qatë tek reqat, ama bashkëpaku një fararësie, absolut. Bashkëpaku një fararësie, me dalë e me shku drejt në kafe, kjo më nuk ka kuptim gjemon. Nuk ka logik të shëndosht, mi falën e tek reqat, edhe u kri pra puna jemi. Për kundrazi, në gjo, qëfar thot me një hadith për nga meri jo në Alehi Sërat o Selam. Kër një ju të falet me imamin, deri sa të krihet, a jo i logaritet namaz nate. Pra kemi fillu me farzën e jacis. E deri sa të krihet gjemot, ashtë për qëllim deri sa të krihet namazit e ravis, edhe vitri ti ka me të shkru se vapë sa e ki pra se vapin namaz nate. Edhe mos shkojmë me falën 8 reqatave edhe me dalë prej gjemien. Ama këshire kishton dhe a i filan hoxha e kishton a i se ato po dilshin qështu të treqate. Mësë mërë ti bazë edhe fjallë të rrimeve politike që kanë të përtu pra të këne o vlazen edhe qoftë hoxha i. Ama fare nuk më intereson, absolut. Na shkojmë nga jo, në qabe falen 23 qatë, në Mekë, në Medinë, në Pejgamberit a.s. falen 23 qatë. Azat Jomeri i ka falen 23 qatë, ma na nuk e kontestojnëm, pi falmi 8 reqat edhe pe krimi. Jo, na do të shkojmë këtë hadith që ka thamë për nga meri jo në a.s. Kër njeri ju të falet me imamin, deri sa të kryet, pra. Falim jacid, falim namazin e taravis, dhe pastaj kjo ka thamë logaritet namaz nate. Logaritet kjo namaz nate gjemat sepse me faljen e taravis, besojnë se neve nuk në kushton shumë edhe në kohën e fundit tani më kemi elhamdulillat që falja namazit në taravis dal nga dalë prapubie në atë nivelin e duhur mu falë dal nga dalë taravija si vep e kemi në falë namazit taravis pra mola alin edhe një natë bisedu mi thash kështo me shtu një minut në katër e qatë. Në më thani bje për taravija, më falë diku 25 minuta. Dhe a i ndashta me rezervë, jo në atë kuptimin për ta refuzua ta, po nuk pe dish ka pothojnë, kush ka me thonë në vlazën. Një minut në kata reqat, e po si do këtë shumë, po më do këtë ti e shumë i jeti. Ti e shumë i je. Ti e shumë nëse do këtë në kata reqat një minut me zgatë, Mola Alia këtë në falë neve të ravijet. Me atë zonin e mirë, me ledzimin e poronit mirë që e ka gjemot, me të kënot shpirti kur lidhësh masti edhe falje namazin e të ravijës.
E kushdo që i fol, helbet, vetë hote one. E ronë ti ka me të dhonë përgjigjen. Dhe me thonë, në 5 selame, ka 4 qatë 20 minuta, shkoj 25-6 minuta, po dhe mu botë 30 minuta, gjëmat nuk botë shumë. Nuk botë shumë, sepse ashtë një sevapi madhë që ka premtu pra për nga meri jo në alehi selam. Ka një gjëmat, kur jemi të iftari, kur jemi të iftari, normal, pra edhe një shpërblimi madhë, kras faljes namazit të rëvis, agjerimit, edhe iftari pra që japim pra dikujt, një miku tonë, pra një dashamirit, një vojtarit që banë organizimet të ndryshme, pra duke dhënë iftare, edhe kjo e ka shpërblimin e vetë gjëmat. Edhe kjo e ka shpërblimin e vetë. Ka thonë për nga meri unë alehi selam, kush e ushqen një agjerues, ka shpërblimin sikur se për agjeruesit. Duke mos ju paksu as pak agjeruesit shpërblimin. Pra kjo në dikut një iftar, po ti e kje shpërblimin që duke e njënu, po të një të nënkohë dhe kje shpërblimin e ati agjeruesi pa ju paku ati që ato agjeru. Këtë shpërblim e kje gjëmat, për deri sa ti dikut i jep iftar. Edhe në format në ndryshme ka mundësi gjëmat me dhonë një iftar. Na po shohim për shembull shoqatat ndryshme që organizojnë dhe japin iftarë, edhe ka qit lajmërimi thot një iftar 10 euro apo sa mundet më kanë 500 dinar, nuk i kam idenë sa mundet më kanë, edhe ti të kupti zemra, unë për jap di iftare sonte. Për ndimoj pra një student dikon që jashtë që organizojnë dikun japin iftar, edhe të jap unë një iftar për një studenti. Kish përblimin e ati agjerusi pa ju paku ati gjëmot. Po i shpërblimin që ka agjeru, po të njëjtë në kohë Allah ka me të dhanë edhe shpërblimin e ati që ka agjeru. Këtë ndërë pra e bojmë në përshtapit e tonë a gjëmot, kur e thirim një mosafir, kur e thirim një mik, kur i shkojmë pra dikujt për të pas lidhje tonë a fare fisnore. Ta një mon nuk shkëputën, për vazhdojnë më kanë edhe më shumë, edhe pas mujit të Ramazan. E ta një gjëmat, kur jemi të hapja e lokaleve të ndryshme gjëmat. Edhe ata gjatë mujit të Ramazanit bëhat fjallë për kafet. Me një vdekje, razdekje ishim këto, edhe në bisede sipër kishte edhe musafir. Edhe atyri për ju them se në katon këto të nanë sërqan, nuk servohet alkoholi në për kafet e tonë. Elhamdulillah. Kja një mirësi e madhe. Në për dyqanat shqitoret e tona nuk servohet alkoholi, nuk shqitët. Edhe në kafet gjithashtu nuk shqitët. Qëqirë Zotit, kja për të falemderu Zotin edhe një fjallë miradije për ata që i kanë shqitoret, po edhe ata që i kanë kafet. E tani aji që ka hap atë kafe, sigurisht pra e ka qelë për me fitu, për me mbajt familjen. Kjo është shumë e mirë, kjo është shumë në regullë. Ama unë kisha me thonë kështu gjëmat. Tani ma me fillimin e muajit të Ramazanit. Me fillimin e muajit të Ramazanit, a ki mundësi ti me mshi. Musë banë ti pjesëmarës në gjënojnë e ati cili nuk është duke ninu. Apo nuk më mërë menja se në katu në tërë, ish nosh, burë, domaqin, nuk një nonë, nuk më mërë menja. Qështu në përmendoj për kejt katu nërë të mi. Nuk më mërë menja se do një qohët në sava, edhe i thotë gruës më rëmë një kafe. Se di, s'ma mërë menja. Ama, jo gjitha kafe gjëmot, do një kafe të këtu, për e qilin, ama unin i noj, po për shërbej këtan. Tjesh i bindur, gjëmon. Tjesh i bindur. Se qatë dinar që e fiton në ti, nuk kimi a pa hajrë. Sepse ti e ki hapë, kur ashtë mujë i Ramazanit. Kur ti mundesh me mshirë, Zotin nuk ka me donë ti bereqet në qatë pare. Tjesh i bindur. Ka qaj e pare, ka me dalë qaj fitim, ka me dalë dikun të vladet e tu. Ka me dalë dikun të shneti i jotë. Mos të ti gjëmat, ka me dalë të generatat që i vinë, të njipi e stërnipi, Zoti e din ku mundet me ndodha jo.
Prandaj, mos e mendoj si të vinte unë 10 vet, ka 40 denar, 50 cani kafe, unë që të i marrja 20 euro në ditë, 30, 10, 600 euro, vinte unë e i marrja 500 euro. Ama s'kimi apo hajri. Që shi bindu se s'kimi apo hajri në qasoj hapje kafe e ti kure shërbeno tanë. Por ti mshele, kur thire zoni akshomit, bani këtar edhe del hapo. Që kjo amë mas mirë ti. Ajo ka mu majt men gjemat, ka mu majt men filani e ka pas hap kafën në Ramazan. E pa ka ma keq se me thonë të në gjali babës me thonë, abe babë, jazet bet koft, për më thojnë muhe, për më thojnë kam një ato ma pleqë, se gjali ka me të rrit nëjse, ka me të rrit. Për thojnë baba jotë në Ramazan ka pas majt kafën në qilë. A që ati e prune me fitutja, ku e qënë si baba, apete? Po unë duhet me majtë familje, unë duhet, nuk ka gjemat kënë duhet me majtë familje. Nuk ka rësjetim, kafja me uqej, në slupqan, edhe ku do qofë, unë përfoli për katunin, këtu në ku jemi, për katunarët e mi, nuk qej dhe gjemat. Këja mas mirë të për ti, sepse Zoti ka me të rujtë e vladet e to. Ka me të banë bereqet në punën tane. Zoti ka me donë shëndetë vlazën, Allah ka me të pranë lukjet e tua, sepse je duke e bo një punë për irë të Allah. Që këta një, vajnë men, ti me atë kafe kure mbil, je duke e bo një punë për irë të Allah. Edhe ti, pastaj në bajram ditën e parë, ku ti qeve shdirë, ki mu kanë krenar me tonë, elhamdulillah o Zotë, unë nuk kam qenë pjesmarës në gjënojnë e ati që nuk ka një nukë. Pra, të minë e fjallë, ja kim bil derën ati që me tarë në kafën në tane e ti me shërbi. Besoj se, kjo thirja jeme gjemon, ama thirje vlazërore gjemon, thirje të mamë që shika i e një besimtari me drejtu katunarit ton, edhe nuk besoj se do njanë do t'i lënohat me tonë, e po, shka interesën hoqës aje punë. Unë nuk jam duke u përzi në punën tonë, gjemot shpijën tonë, ati ku e ma televizorin. Nuk jam duke u përzi shfar televizori ki e në shpijën, por thjesht një dukuri negative ta largojnë nga fshati jonë. Sikur që nuk shërbejet alkoholi, elhamdulillah, po edhe në Ramazan, pra letë djet a i kalimtar që kalon këtu, me thonë, mune në Ramazan nuk shë kafe qërë këtu. Kja është falë, asaj mirë kuptimi edhe vetë dije që e kanë pra pronarët e atyre kafeve. E pra në gjemat, kjo ishte disa këshida shumë qkurta dhe qarta, inshallah, me pritjen dhe përgaditjen ton që po vije pra me muajin e Ramazanit. Allah, inshallah, neve në vashë shëndet e në vashë të mira, Zoti në amunësoft me agjeru këtë muajin e Ramazanit, edhe si që njëftoha pak me herët pra këtë muajin dhe qemë onën, si zakonisht, në që njëmë imam i juj këto, dhe ta kemi gjithashto dhe Molla Alin, mësusin Nale, i cili do tjetë pra në shërbimin e mujt Ramazanit për 30 ditë e radhazi, besoj se me zonin e ti, me falin namazet e rabis, edhe me dersin që dhe të najape, kemi më konë në të kënashëm si zakonesh, dhe tjetë gjithashto edhe Velidi, që janë student pra në Fakultetin e Shkencave Islame, e nëshalla, dhe të kalojmë si janë shma mira gjatë mujt Ramazanit, praj gjithve në koft, Allah në dhash mirën këtë botë edhe botën qëtër. Edhe kemi një lajmërim gjemat, kështu një kërkes e lajmërim, si zakonisht prap me fillimin e mujt qëtër, në kërkojmë prap për mirëmbajtjen e gjami i son, edhe së dhasht i teti, me qëllim e kamron pak më vonë, që edhe rogët i marim, edhe penzijet i marim krejt, edhe me pas mundësi, pra me pas mundësi, me dhonë pak më tepër. Njerë një haqji nuk kamo ka vde këto, Allah më shirofë më tha, pse po li bashkë në aga pa i morë në penzijet, në po kemi qëtë pra t'japim edhe na, më slipju në pedikuj qëtër. E kështë gjëmat, jo, do të, kur tham jo, në krejt pra, do të ndimojmi në shalla për mimbatjen e gjami sonë, edhe kjo sadaka e jona, sigurisht pra, ka për të registru pra nësër ku do të dhali me dhanë logari. Kërkesa qëtër gjëmat që ka të bojnë, që ka të bojnë përsëri me Ramazani. Tani më kërë këfilon në Ramazani, kjo është pra zakonish me nëzansa tonë edhe kemi një munges në orën e parë edhe ditën. Orën e parë edhe ditën, nëzansat po përninojnë, shqirë mirë përninojnë, elhamdulillah,
po tani më, tani pëmungoj në orën e parë edhe ditën. Edhe takimin e fundit që e pata me nxënësit këtu në xhami, ama dhe ju si prindër, është mirë me javë përsëri pra fëmijëve. Ato më uqu, edhe me shku në shkollë, edhe me fillu me orën e parë. Me fillu me orën e parë, edhe me mbajt pra mësimin. Sa dëgjova, do të ketë ndoshtë edhe shkurtim të orëve, për me javë vetësu pra nxënësave tonë, agjerimin që janë duke e bo. Edhe më smungojmë na unë pa agjeroj, ama në 2 orë, 3 orë nuk po shkojnë në mësim. Jo, me agjerimin tonë na duhet me dhonë një shenjë pozitive, se unë po edhe një noj, ama dhe shkojnë shkollë. Edhe një noj, edhe shkojnë punë. Kja është pra ai kompleti më i mirë që mundet me bo pra një besimtar. Qetra kërkesë gjëmo, që ka të bojnë, që ka të bojnë me përsërimin nxënësat tonë. Ato pijet energjike që po i pinë dhe që po i blenë fëmijët e tonë gjëmot. Ka majtë pra një takim në doktori Zeka me nxënësat, duke ju tregu për dëmin që sjellë pra në shëndetin e fëmijëve tonë. Edhe mi blejë ato redërejna, po shkajnë redbull ato, ato janë dëmshme për fëmijët gjëmot. Ju si prindër në krejtë pa duhet me pas kujdes me fëmijët e tonë, shka po i servon edhe shka po blejnë pra fëmija jonë. Jo, jo me bledi shka që i banë dam atyre, bile me ato di lokale që janë pra, një lokal, një shqitore ashtë e katunari tonë, qëtëra ashtë e katunari tjetër të rizarës. Ata kishin bo një pun të madhe gjemat, mos me përru ati pije energjike. Mos me përru me jushit fëmive pije energjike. Pse, te fiton në sevap, i lagon fëmit nga dami që mujnë me sjellë ato. Edhe në këtë mënirë, edhe ti ndikon pra si pronare ati lokali, mus mu shqit ato pije energjike. Kjo është mirë, për fëmijët e tonë, po të njëjtë në kohë, edhe jep një shenjë të mirë se ti e donë pra atë pasuri që fiton në rrugën e halalit. Kjo ishte ajo çfarë e kisha mirë ketë me thonë për këtë gjëma. Allah në lusim të e banë kabul në mazën në gjëmas, Allah gjithë dhe në parë në më shiroft, velhamdulillahi rabbil alemin, el-Fatiha.